Vetëm disa orë përpara fillimit të procesit të votimit në KZAZ dhe qytetit ende nuk ka nisur procesi dërgimit të materialeve zgjellore pranë qendrave të votimit. Në KZAZ numër 2, kryetari Emiliano Pietri thotë se ekziston mundësia që në njësinë administrative të Shalës materialet të dërgohen me helikopter. Unë besoj dhe mendoj që çdo gjë do shkojë në rregull. Ne jemi në punë, punojmë dhe besoj që sot çdo njësi administrative, çdo qendër votimi do të ketë materiale zgjellore. Ne kemi komunikuar me KQZ-n për vështirësitë që paraqet transporti i materialeve në këto zona të thella malore. KQZ-ja është vendosur në dispozicion me mjetet e tyre për transportin e materialeve zgjellore. Që thot transport toksor apo ajror? Janë në dispozicion të dy mundësitë, edhe toksor dhe ajror. E rëndësishme është që nesër në orën 7 çdo njësi do të ketë kutit në qendrat e votimit. E njëjta problematik paraqitet edhe në KZAZ-n 4, ku dy forcat politike nuk kanë sjell komisioner, e për këtë materiale deri në drek nuk kanë nisur të shpërndahen. Realisht materiale nuk kanë filluar të shpërndahen, sepse mungon pjesa e komisionerëve të tregtarëve politik. Presim sa më parë, puna në KZAZ po vazhdon, është intensive, siç e shihni, po jepë dora funi për plotësimin e dokumentacionit. Presim vetëm komisionerët. 7 nesër do jetë të gjitha në vendimit të hapura. Të dimojmë në nën vëzhgim ne si komision dhe do të raportojmë për më gjatë. Në orët e pasdites, pritet që të dy forcat e mëdha politike të plotësojnë vendet bosh të komisionerëve në mënyrë që materialet zgjellore të shpërndahen.